Kur Ademi a.s. zbriti në tokë, a i qau për gjunahun e tij 100 vite. A i kishte vendosur kokën e tij mbi gjunjë dhe qante derisa nga lotët e tij mbi u barë. Aty paprit mas kaloi një skifter i madh dhe piu ujë nga lotët e Ademit a.s. Allahu i lartë madhëruar e bëri atë shpes të flasë dhe t'i thot Ademit: "O Adem, unë që 2000 vjet jam para teje në këtë dunja. Kam shkuar tek lindë dhe perëndon dielli, kam pirë ujë prej lloj-lloj pusi, kam pirë ujë nga çdo lum e kroj, por kurrë nuk kam pirë ujë më të shijshëm se sa ky ujë, dhe kurrë nuk kam ndier aromë më të bukur se sa aroma e lotëve të tu." Ademi a.s. i u kthie dhe i tha: "I mjeri ti, a e din se çfarë po flet? Ku po e sheh atë të mirë në lotët e atij që Allahu Dhul Xhelal i ka bërë gjunahe, mëkate?" Pastaj Ademi a.s. i tha: "O skifter, unë po mendoj se ti po më përqesh që i kam bërë gjunah Allahut e më kanë zgjedhë nga shtëpia e kënaqësisë në shtëpinë e mjerimit.